Publikimi i listës së pagave ka rikthyer edhe një herë debatin për diferencimin social sa i përket nivelit të pagesave. Edhe pse ekspertët shprehen se në një sistem të hapur rroga vlerësohet sipas meritës, vjet re se pjesa dërmuese e punonjësve marrin të ardhurat të ulta në kufirin e varfërisë. 38% e të punësuarve ose rreth 220 mijë persona paguhen me 30 mijë lekë në muaj ose më pak. Shumica e tyre janë punëtor krahu në rrobaqepsi apo prodhim këpucësh, kamarier, banakier, punonjës telefonik e të tjerë. Ndërkohë rreth 58 mijë persona rezultojnë se në muajin janar dhe prill janë paguar me më pak se 30 mijë lekë. Të dhënat e tabelave tregojnë se 24% e të punësuarve në vend kanë marrë një pagë 30 deri në 50 mijë lekë, 17.3% janë paguar me 50 deri në 70 mijë. Vetëm 6.1% e të punësuarve në vend marrin paga mes 100 dhe 200 mijë lekësh në muaj. Vetëm 5.000 të punësuar kanë të ardhura nga 200 deri në 300 mijë lekë. Po ashtu vetëm 134 persona paguhen 2 deri në 5 milion lekë në muaj, e në fakt gjysma e fondit të pagave shkon për të ardhurat me mbi 70 mijë lekë në muaj, që janë vetëm 1/3 të punësuarve dhe pjesa tjetër shkon për të ardhurat e ulta. Në listë ka edhe shumë persona që kanë zgjedhur të dalin nga skema e punëdhënësit dhe të hapin biznesit vetëpunësuar, veprim të cilin ekspertët e konsiderojnë për të shmangur detyrimet fiskale që rrjedhin nga tatimi mbi pagën.